Pagimi dhe kompenzimi i agjërimit. Kompenzimi i përngjan veprimit të rregullt. Kompenzimi i agjërimit të Ramazanit i përngjan agjërimit të rregullt të Ramazanit. Prandaj, kur kompenzohet dita e pa agjëruar, detyrohet njëti të bëhet natën deri në kohën e imsakut. Kur të fillohet me agjërim, nuk lejohet të ndërpritet, përveç me arsye. Lejohet të agjërohen në vazhdimësi apo të ndara, duke u mbështetur në fjalët e Allahut. Ai dëshiron që ta plotësoni numrin e ditëve të agjërimit. Kompenzimi i agjërimit është borx. Kompenzimi i Ramazanit është borx që obligohet të lahet. Prej rregullave që ndërlidhen me kompenzimin janë: detyrohet njëti të bëhet natën deri në kohën e imsakut dhe kur të fillohet me agjërim, nuk lejohet të prishet pa arsye, sepse është agjërim farz. Lejohet agjërimi i ditëve të mbetura të bëhet në vazhdimësi apo ndaras. Te rasti kompenzimit të agjërimit, gruaja nuk e ka për obligim të marrë lejen e burrit, po që se burri i saj nuk është i pranishëm. Por nëse ai është i pranishëm, gruaja e ka pa tjetër të marrë leje prej ti, përveç nëse koha e ngushtuar dhe Ramazani është afruar, atëherë i kompenzon ditët e pa agjëruara pa lejen e burrit. Aisha radiallahu anha thoshte: kisha ditë të pa agjëruara nga Ramazani dhe nuk kisha mundësi t'i kompenzoja përveç se në Shaban. Përparësia jepet agjërimit obligues. Janë disa shkaqe të cilat gruas muslimane i alehtësoj nisjen e agjërimit të ditëve të mbetura të Ramazanit, para se t'i fillojmë agjërimin e 6 ditëve të Shevalit. Prej tyre përmendim hadithi kutsi i cili thot: nuk më është afruar robi im me diçka më të dashur për mua se me atë që ja kam detyruar atij. Shpërblimi i kryerjes së farzit është më i madh se kryerja e veprës vullnetare, ashtu siç e përmendin dietarët nëpër libra. Sa më shpejt që kryhen obligimet, aq më shpejt lirohemi nga përgjegjësia. Në një hadith tjetër thuhet: kush e agjëron muajin e Ramazanit dhe atë e pason me 6 ditë nga Shevali, është një lloj sikurse ta ketë agjëruar tër vitin. Nga pamja jashtme, aludon që njëherë kusht është të kompenzohet Ramazani e pastaj të agjërohen ditët e Shevalit, që kështu të arrihet shpërblimi i përmendur në hadith. Shpërblimi i kompenzimit dhe shpërblimi i nafiles. Kush e ka zakon që të agjëroj ditën e hënë dhe të enjte, le ta shfrytëzoj agjërimin e këtyre ditëve për t'i kompenzuar ditët e mbetura të Ramazanit. Por, me njet për kompenzimin e ditëve të Ramazanit dhe jo me njet për agjërim vullnetar të atyre ditëve. Kështu, shpresohet që ta marrë shpërblimin e kompenzimit dhe shpërblimin e agjërimit në file. Mirësia e Allahut është e gjerë. Vonimi me arsye i kompenzimit të ditëve të pa agjëruara të Ramazanit. Ka prej grave që arsyet e një pasnjëshme si shtatzania, lindja, lehonia dhe gjithënja e pengojnë t'i kompenzoj ditët e pa agjëruara derisa të hyjë Ramazani tjetër. Këto gra janë të arsyetuara, nuk kanë gjuna dhe nuk duhet të shpaguajnë asgjë. Prej tyre kërkohet veç t'i agjërojnë ditët e mbetura, atëherë kur të largohet pengesa prej atyre. Kush vonohet në kompenzimin e ditëve të pa agjëruara? Ai që e ka prishur agjërimin në Ramazan, obligohet i kompenzoj pas Ramazanit ditët që nuk i ka agjëruar. Koha e kompenzimit është deri në Ramazanin tjetër që vjen, por nëse vonon kompenzimin deri hyn Ramazani tjetër, atëherë agjëruesi nuk i ik dy situatave.
të ketë arsye për vonimin e kompenzimit, si kurse i sëmuri që sëmundja e ti vazhdon të shoqëroj atë deri në Ramazanin e radhës. Kjo obligohet të kompenzoj agjerimin kur të shërohet, pavarësisht kohës së vonimit, edhe nësa jo ndodhë pas disa vitesh. Të mos ketë arsye për vonimin e kompenzimit, sikur ai që ka mundësi të agjeroj, por e lë pas dore. Mbi këtë person bien tri obligime: të pendohet nga gjunahu i vonimit të kompenzimit, t'i kompenzoj ditët e mbetura dhe të ushqej për çdo ditë të pa agjëruar nga një të ngratë. Kompenzimi i agjërimit të Ramazanit në ditën e gjuma. Pyetje: a pranohet agjërimi një personi i cili ka agjëruar në ditën e gjuma me një të kompenzimit të ditëve të mbetura të Ramazanit? Përgjigje: nëse ka agjëruar në ditën e gjuma me njet për ta kompenzuar ditën e mbetur të Ramazanit, apo për shkak se ka rastisur dita e Arafatit dhe nuk ka agjëruar për ta vequar ditën e gjuma me agjërim, atëherë nuk është problem. Agjërimi i tij është në rregull. Ndërroi jetë dhe i kanë mbetur ditë të pa agjëruara. Çfarë duhet të veprojmë nëse dikush ka ndruar jetë dhe i kanë mbetur ditët të pa agjëruara të Ramazanit? Nëse nuk ka agjëruar për shkak të pleqërisë apo sëmundjes që nuk është shpresuar shërimi i saj, në këtë rast, në vend të tij, për çdo ditë familjare të ushqejnë nga një të ngratë. Nëse nuk ka agjëruar për shkak të udhëtimit, menstruacioneve apo sëmundjes që është shpresuar shërimi i saj, si dhe arsyeja e mos agjërimit ka qenë e vazhdueshme derisa ka ndruar jetë, në këtë rast nuk duhet të kompenzohen ditët e pa agjëruara apo të shpaguhet për to. Nëse ka pasur kohë dhe mundësi për t'i kompenzuar ditët e mbetura, por nuk e ka bërë, ndërkohë ka ndruar jetë, pëlqejet që familjarët të agjërojnë në vend të ti. Atyre u lejohet që ato ditë të pa agjëruara që i ka lënë pas vetës i afërmi tyre, t'i shpërndaj në mes vete. Për ndryshe, nëse nuk dëshirojnë t'i agjërojnë, atëre ushqejnë nga një të ngratë për aq ditë sa i kanë mbetur për t'i agjëruar dhe pagesën e bëjnë nga pasuria e tij që...